Mirëmrama, Mirëmrama, mirëmrama. Mirëmrama, mirëmrama. A, videoklip i ri këto dyja, videoklip i ri, s'po dërojnë e qa. A, marun videoklipi. Më kanë lodhë, po të kallzoj drejt. Kush ashtu? Si më qu sot pi gjumit, më lodhë më kanë qëtu. Kush Ma kishin bu, kush? Facebookin ma kishin bu zi, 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 zi. Vdiq Ismail Kadare, vdiq Ismail Kadare. Po, e vërtet. E, në unë libra që ja kanë lexu, e tash për s'dekti kishe pe vajtojnë a njeri. A ne, ja lexojnë? U, Naim. Është njeriu që uh, na ka bërë me lexu ma shumë ti. Sa të është gjallë, na nuk ja dina, kur des, na thujnë, a, burrë i mirë shumë, s'ka pos me to. Që si e ma Naim, na di kur i qelim sytë. Qyre, kur të linë qeni, Kur të linë menjëherë i qelë sytë. Zogu i linë sytë, i qelë sytë. Na, di kur i qelëm. Ha. Na veç kur të martohem i qelëm sytë. Po, ha? Seriozisht? Po, Po që atëherë din ti, qa ke hup në shkollë të mesme. Ha. A po kupton kur të kthesh kokën mrapa, që atëherë qelen sytë kur të martohesh. Simpatinë e ke lënë mrapa. Simpatia. Edhe kur qosh, e, po ti si kon në Amerikë, ku kena për për simpatia, unë edhe Naimi, e, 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 e. A more se don mi bo belat. O, prish dynjoja, e miri. Jo. Ngëm se u prish dynjoja, këtë në herë e pishëm cigare mrena, me nërë me thonë për ju jashtë. Sa është kohë ku e ki që cigare për pim jashtë, e mrena pe din që po du me thonë. Po të pe bojmë. Shumë problem. Mos ve. Po shkoj, hmm, po shkoj në fitness. Në fitness po shkoj. Mas. Krejt shoqet e shkollës të mesme i kum taku në fitness. Aty. A më ka i vetja, në i tash babë e blini më tërë. Ha? A di që më tha? Nga e babën. Një sen që nuk rren kom të veta mos i hyp atina. E, mare, dhe po dyshoj që baba të ma pi cigarën kriza. Po thua? Seriozisht Naim. Thysa! Po, shkoj ke me nejt në zetin ma të madh në klub pensionerave. Ha! Thësha bab, qa po lyp atje, bire kanë klimën, flat, për mu është tamën. Ha! Kur ja montova klimën në shpi, si po vjen, a, ftofti madh, të maru... Do të më shku atje në zet. Do të më shku atje, e, e, Edhe në fitness, i kum taku shoqet e shkollës të mesme. Ha, qa po thojnë? Njona me burr, vin aty vrapojnë, një, dy. Thash merre burrin, hajde na i të pina na i gjykim çaj, njoftohem familjarisht, tha po more nuk ka problem. Veç ku ka bo zila, zërë zila erë në shpi. Ha. Hajde shoqja klasës, hini mrena, baba me respektu, qysh je baci, ta po lodhesh, apo mundi me ushtru, qa po ushtron ma shumë? Kur ka thonë e bë. Ma! Ku morë na jemi thonë, po s'të po ushtroj kështu, sa ty shumica femna po shkoj me ushtru kështu, pedente. Ha. Dhe se se për ty as për Që, qështu duhet me? Se di që shtë di qysh po bëjshin. Kur e që aty, Edhe pja ty të qova i përcjella ata, tu i përcjella ata, kas mos të më nxen taksirati. Ha. Një plak shumë i smut. Veç e kum kap, tap tap e kum shtin kerr, tu bo veçu, 200 221, veç ku ma ka bu. Ah, ku po më qeni, thash, te vurrët, miq, te vurrët. As kum djek, thash, alo, dhe nas kena më rri, o miq. Ma sa një në këtë më rri, e lash në spital, nga, e lash në spital, e shtina në spital, tu bo me dal për spitalit, kerri jem nuk dheske. Ha. E thira njënin aty kështu me marimong që e ka, zzz, më ma qitë nalt. Tha, s'muj me vozit, veç për ta marimongën. Unë me marimong të e qu kerrin të shpia, një kojshia mi me klësh. Kojshia u lodhë, tha, shë kojshi, qa po bën ti? Unë tha dola me shëtit qenin. Thash edhe unë jam dalë me shëtit kerrin në më ta. Sot ka fest e gjithë Shqipnia Hidhet vallja o në çdo anë Me gëzim plot shpërthen hareja Bjeri gajdes o mor djalë Bjeri gajdes gajde gji Bjeri mos të thaftë dora Gajde gji o djalo i ri Sot feston Kosova Bjeri gajdes gajde gji Bjeri mos të thaftë dora Gajde gji o djalo i ri Sot feston Kosova Hey! Kërcet vallja, o në çdo anë Gjëmon lodra, kërcet alltia Mshoj tupani, o mor ti djalë Mshoj tupani, tupanxhi Vjeri mos të thaftë dora Tupanxhi o djalo i ri Sot feston Kosova Mshoj tupani, tupanxhi Ti s'e di se sa më vret kur zërin tënd dëgjoj Po nuk mundem të duroj se nuk të besoj Ti mundohesh me dhurata zemrën të ma blesh Por e di që më ke hum kurrë ma s'do më kesh Ti s'e di se sa më vret kur zërin tënd dëgjoj Po nuk mundem të duroj se nuk të besoj Ti mundohesh me dhurata zemrën të ma blesh Por e di që më ke hum kurrë ma s'do të më kesh Hajde! Ti s'e di se sa më vret kur zërin tënd dëgjoj Po nuk mundem të duroj se nuk të besoj Ti mundohesh me dhurata zemrën të ma blesh Por e di që më ke hum kurrë s'do të më kesh Më të mbërtit shumë, se unë ban hor. Po, Oh, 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 dashuri, moj dashuri. Më shumë ba hor. Dashuri, Çka janë ato dura në emë? Dashuri. Çka janë ato durë? Dashuri, Për ty dashuri që shto, për mu që shto? Jo! Po, pasha zotin, ta gjetë një problem, bre vlla. Ma. Qetësohna edhe një minutë, veç ndërpreje, të tani qetësohna une. Qysh? Më së më bë hurë të kom thonë 100 herë. Ta shëshet Dojmë me të veti shka Naim, na orë. Kem një problem Naim. Që nguë Naimin në sy që ka po të se thuj ke nrejt fjalë. Jena orë me të vetë, Naim, ti Lipjanit ekstra me godh dysha kom hjek, la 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 si gjo që fulin. E mirë ty nuk qilën dyrë, qysh e shtine këto? Për gëpeki. Për gëpeki. Tash të një maja pak, se ti që tash në ka trenu. A ka mundësi me na kallzu çfarë kime ka Mihrija? Flokët, flokët, jem të dash me di çfarë ngjyre ka Mihrija. Kimen e flokët, çfarë ngjyre ka Mihrija? Qër, a i ka Mihrija qështu flokët e bardha? Po, Naim. Po. Po. Qe, shko këqyre.